بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى أهل الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. Me emrin Allahu të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Falënderimet më të sinqerta janë vetëm për Allahun e madhëruar. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit e Allahut xhela shanuhu. Ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame, përshëndetjen e paqes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe beqatia e Allahut qofshin mbi ju. Për ditën e sotme do të flasim rreth temës namazin na fton ose na furnizon me fuqi dhe energji shpirtërore. Allahu i madhëruar thot në Kur'anin e shenjtë: Bismillahirrahmanirrahim, falni namazin të plot, sepse namazi është detyrë për besimtarët në kohë të caktuar. Ajeti 103 i surës Nisa. Pra namazi, të nderuar dëgjues dhe shikues, është lidhja shpirtërore mes njerëzit dhe krijuesit të tij. Namazi është shërimi i zemrave të lodhura dhe atyre të pikëlluara. Namazi është qetësues i zemrave dhe pastrues i shpirtit të njeriut. Falja e namazit është tytësi dhe lëvizësi i njeriut drejt mirësisë dhe larguesi i tij nga papastërtitë, nga të këqijat, nga dytësia, nga mërzia, nga pikëllimi, lodhja e shumë gjëra të tjera negative. Pra namazi mund të themi se është faktori bazë për kryerjen e veprave të mira, sepse namaz falsi i vërtet dhe ai i sinqert kur nuk i afrohet të këqijave dhe kur nuk mund të mashtrohet nga dredhit dhe mashtrimet e egos të djallit të malkuar. Pra mund të themi se namazi është programi më i mirë për të njohur vetveten dhe për të adukuar atë ashtu si shkërkon Allahu i plotfuqishëm, krijuesi i gjithësisë. Namazi të ndëruar dëgjues njëkohësisht ndalon nga të këqijat, nga patopërsia dhe nga veprat e shëmtuara dhe aty të ndyta. Kur ai kërkon prej njeriu të namazfalës që të qëndrojë larg çdo gjëje që ka ndaluar Allahu i madhëruar. Këtë gjë e lexojmë në ajetin 33 të surës Araf, ku Allahu thotë: "Me të vërtetë Zoti im ka ndaluar punët e pahishme, qofshin të hapta ose të fsheta." Gjithashtu, shohim në surën En'am në ajetin 151, ku Allahu i madhëruar thotë që të mos i afroheni veprave të turpshme, qofshin ato të hapta apo të fsheta. Pra bazuar në këto dy ajete të ndëruar dëgjues të Kuranit të shenjtë, duhet të themi që namazi të jetë dikë pengkuese për hyrjen e paturpsisë dhe veprave të shëmtuara të ndyta në shpinën e zemrës, sepse ato e njollosin atë, e prishin dhe e shkatrojnë. Pra namazi të jetë ajo pengesa e hyrjes së këtyre gjërave negative në zemrën tonë, në shpirtin tonë. Pra gjithmonë shpirtin dhe mendjen tonë ta mbajmë të pastër me ajetet kuranore, me faljen e namazit, me përmendjen e Allahut xhelaluhu, duke bërë dhikr pra në çdo kohë sa të kemi mundësi, sepse vetëm ajo i bën dobi qenies tonë si person. Pra për ditën e sotme, siç thamë, do të flasim rreth namazit që është si furnizues me fuqi dhe energji shpirtërore për shpirtin dhe për qenien tonë. Pra, në namaz ne furnizohemi me një fuqi shumë të madhe dhe energji shumë të madhe shpirtërore që na forcojnë për të bërë vepra të mira dhe për të larguar nga ato të këqijat. Pra, në një ajet të Kuranit të shenjtë, të cilët shumë hatip e namazit të xhumas, hoxhallaret e shumë njerëz të tjerë besimtar e përsërisin vazhdimisht në përfundim të hutbes, ku thuhet: "Në të vërtetë, Allahu urdhëron drejtsinë, mirësinë dhe ndihmën për të afërmit, si dhe ndalon imoralitetin, veprat e shëmtuara dhe dhunën. Ai ju këshillon në mënyrë që ju t'ia vini veshin." Ajeti 90 i surës Nahl. Të gjithë dimë të ndëruar dëgjues që nuk mbaron se personi fali namazin, por namazi duhet të shoqërohet me besimin dhe punët e mira njëkohësisht. Cilido që studion ajetit e Kuranit të shenjtë, do të shohë se namazi ka lidhje e para me besimin, ku Allahu i madhëruar thot: "Thuaj robëve të mi, të cilët besojnë, le të falin namazin." Pra çfarë thot Allahu i madhëruar në surën 31 në ajetin 31 të surës Ibrahim, se thuaj robëve të mi, të cilët besojnë, pra Allahu i madhëruar ka cilësuar që të falin namazin ato të cilët kanë besuar. Pra ky ajet kuptohet se është një prej shenjave të besimit që është falja e namazit. Pika e dytë është zakati. Allahu i madhëruar thot në Kuranin e shenjtë, pikërisht në ajetin 31 të surës Maryam: "Ai më ka porositur që të falem e të jap zakat
7 jam gjall, ajeti 31 i surës Maryam. Pra, me qënë se namazi shpreh anën shpirtërore të besimit, atëherë zekati të ndëruar të gjuhës është dhënje për ata që e meritojnë dhe kjo dhënje shpreh anën praktike të besimit tonë. Pra, sigurisht, Islami nuk i do adhurimet formale, por ai kërkon që ndikimet e adhurimeve të duken në jetën e përditshme. Pika e tretë është durimi. Allahu i madhëruar thot në Kur'anin e shenjtë: "Kërkoni ndihmën në Allahut me durim e me namaz." Ajeti 45 i surës Bekare. Pra, në këto momente kur lexohet ky ajet, dikush mund të pyese ku është sekreti i lidhjes së namazit me durimin të ndëruar dëgjues. Por me pak përqendrim dhe meditim do të kuptojmë se edhe durimi ka nevojë për ushqimin e tij. Dhe që ne të durojmë në kryerjen e detyrave të ndryshme ashtu si duhet, që të durojmë ndaj mëkateve të shumta për t'i kundërshtuar ato, që të durojmë ndaj fatkeqësive që mund t'na bien në jetën e përditshme dhe problemeve dhe të presim me një zemër gjerësi dhe me një durim të madh, kjo ka nevojë për një karikim të fortë shpirtëror dhe ky karikim i fortë shpirtëror e bën vetë se namazi, sepse neve përkushtohemi në diçka dhe aty fillon është piknisja e durimit ton dhe ne kur durojmë ose ne kemi përqendrimin në faljen e namazit, në ato për shembull 4 rekate që ne falim të një vakti, për shembull. Pra, Allahu i madhëruar na praktikon nëse si ne të jemi të durueshëm, sidomos në sfidat e tjera në jetën e përditshme. Pika e katërt, të kuptuarit dhe vigjilenca. Allahu i madhëruar thot në Kur'anin e shenjtë: "Mos ju afroni namazit kur jeni të dehur, prisni të kthjelloheni e të dini se ç'flisni." Ajeti 43 i surës Nisa. Pra, kjo është një pikë shumë kyçe në faljen e namazit të ndëruar dëgjues. Ku ne pamë që pika e parë ishte që Allahu i madhëruar kërkon të prej nesh ne të kemi një besim të plot dhe më pas të fillojmë, më thënë, të kryem adhurimin më kryesor i cili është namazi, pra të besojmë dhe të kryem edhe namazin të dyja së bashku. Por kemi një pikë më kryesore e cila është pra të kuptuarit dhe vigjilenca. Pra namaz falsi duhet të di se çfarë do thot dhe çfarë duhet të bëj në veprimin e këtij adhurimi. Dhe mund të themi se pavëmendshmëria që e godet namaz falsi në disa herë e bën ato vetëm që të shqiptoj fjalët, të kryer lëvizje dhe të përfundoj namazin, por ai s'ka kuptuar asgjë, s'ka përfituar asgjë shpirti i tij nga ky adhurim. Dhe gjendja e këtij namaz falsi është e njëjtë me gjendjen e të dehurit, i cili nuk di se çfarë flet dhe se çfarë bën. Apo mund të themi se është e njëjtë me gjendjen e atij personi që lexon shkrime, por nuk kupton asgjë, sepse ai vetëm se lëviz i syt dhe nuk është i vëmendshëm se çfarë po lexon dhe se çfarë ka para tij. Pika e pestë, më falni, ekuilibrin, pra është pikat ndër pikat kryesore në lidhje me namazin si furnizim për shpirtin dhe një fuqi e madhe shpirtërore. Allahu i madhëruar thotë: "Vërtet që njeriu është krijuar i paqëndrueshëm. Kur ato e godet e keqja, ai ligështohet fort, por kur i bie e mira, ai bëhet kopras. Përjashtin bëjnë ata që falen." Pra ajeti 19 deri në ajetin 22 të surës Maarij. Pra Allahu thot: "Vërtet që njeriu është krijuar i paqëndrueshëm." Allahu i madhëruar na thot në këtë ajet dhe fundin na thot: "Përjashtim bëjnë ata që falen." Pra namazi është mësuesi ynë. Është ai hapi i parë që besimtari bën drejt mirësive të pafundme të Allahut të madhëruar. Ku namazi është ai i cili na mëson që të jemi bujar, të duruar, të përqendruar, si dhe pika më kryesore është edhe qetësia e zemrës, e shpirtit. Pra siç e tham, ajo fuqia shpirtërore, pra këto janë të ndëruar dëgjues: durimi, bujaria, përqendrimi dhe qetësia ynë. Pra namazi është sillës i të mirave dhe jo pengues i tyre. Pra namaz falsi është gjithmonë i ekuilibruar, qoftë në lehtësi apo në vështirësi, në situatë të mirë apo dhe në situatë të keqe. Pika 6, lidhja e namazit me fjalën e mirë. Allahu thot: "Thoni fjalë të mira mes të mira njerëzve dhe falni namazin." 83 ajeti 83 i surës Bekare. Pra namazi, i cili ndalon nga paturpësia e ndyta dhe e keqja, qoftë në fjalë apo dhe me vepra të ndëruar dëgjues, ky namaz fton në mirësi,
të në fjalë të bukur dhe në vepër të mrekullueshme. Nëse në mas falë si heqdor nga të këqija dhe të shumtuarat dhe thot fjalë të mira, të sjellshme dhe të ëmbla, atëherë njerëzit shohin ndikimet e namazit tek ai në pamjen e ditë të jashtme dhe vërtet ky është besimtari vërtet dhe në mas falës për pikt, thonë ato më pas. Dhe ai që fal namazin, kurrë në kurrës nuk duhet të shajë dhe të ofendojë të tjerët. Dhe pika 7, lidhja mes namazit dhe largimet prej padrejtësisë. Allahu thot, largoni duart tuaja, largojini duart tuaja dhe falni namazin. Ajeti 77 i surës Nisa. Duke u përqendruar në ajetet e Kuranit, qartësohet më së miri se marrëdhëniet e namazit me thënien dhe sjelljen janë shumë të forta. Ka mundësi që njeriu për një periudhë kohe të heqë dorën nga padrejtësia. Namazi është mbrojtësi i përhershëm i cili e largon njeriu nga padrejtësia ndaj vetes apo dhe ndaj të tjerëve. Pra ata namazfalës që bën padrejtësi, mund t'i pyesim, vallë, namazi yt të urdhëron për padrejtësi e për urrejtje dhe armiqësi, apo të urdhëron në të mirën, në shlyerjen e të mirës, në bërjen e drejtësimit midis jush dhe për hapjen e dashurisë? Dhe të gjithë habiten, sepse kur Allahu është i mëshirshëm, është bujar, është mëshirues, pra kërkon prej nesh që këto cilësi t'i kemi në vetet tona, këto cilësi t'i përvetësojmë tek ne, të falim namazin dhe ai namaz na pengon nga të këqijat, përse vallë ka akoma njerëz të cilët pra sado falen, vazhdojnë dhe bëjnë disa veprime shumë të këqija. Pra, namazin ndalon nga të shumtuarit, si thash, të ndytat dhe të këqijat, padyshim që padrejtësia dhe urrejtja janë prej veprave më të shëmtuara që mund të themi. Dhe pika e 8, pika e fundit, lidhja e namazit me veprën e mirë. Allahu i madhëruar thot dhe i frymëzuam që të bënin vepra të mira të kryerin faljet. Ajeti 73 i surës Anbiya. Pra namazfalësi që mbaron namazin e tij është si ai njeri që mbaron stërvitjet fizike dhe ndjen se fuqit i janë shtuar dhe se ai është i gatshëm të marrë pjesë në gardhë dhe të fitojë. Pra namazi është besimi, është përmendja, është durimi, është perceptimi, është ekuilibrimi, qetësimi, thënja e saj është më e mira. Pra çfarë përfiton shpirti ynë, çfarë është ai furnizim dhe fuqi e madhe shpirtërore që fiton njeriu nga namazi, këto ishin pra të ndëruar dëgjues, besimi në Allah, përmendja, durimi, perceptimi, ekuilibrimi dhe vëmendshmëria, qetësimi i shpirtit dhe thënja dhe vepra më e mirë në këtë shoqëri. Pra, ai ka lidhje dhe me drejtsinë dhe me veprat e mira. Dhe këto të gjitha çështet janë si motra me namazin dhe është e drejtë të thuhet se namazi është shtylla e fesë dhe çelësi i xhenetit inshallah. Allahu na bëf gjithmonë prej namazfalësve, na bëj prej atyre të cilët qëndrojnë të devotshëm në këtë rrugë deri në ditën e fundit, qofshin namazet tona ndaluese nga të këqijat, të ndyta dhe të shëmtuara dhe qofshin këto namaze që falim drejt në këtë jetë dhe drejt në jetën tjetër. Duke uruar mbrojtjen dhe ndihmën e Allahut xhelishanuhu, ju përshëndesim përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin mbi ju.